Ku jeni, shok? Unë jam Auron Saliu. Edhe sot qa kena me bon këtë video në Minecraft? Kena me... Është pak. Kam ju kallzu une qysh i ku maru shpijat. Edhe ja nisum me shpijat. Shkoku pse i kum bo kështu katër shpija ren. E dini ju që është në Prishtinë një mahallë që ka vetëm shtëpia të njëjta që janë të forta, po jo kësi? I kam bërë këto, tani i bëj edhe katra knej në tjetërën onë. Knej, edhe tani do këtë skura e mahalla në Prishtinë. Pja fillojna me këtë shpinë. S'pari. Këtu e kom bo një krevet me thonë, opa. Një krevet me thonë e kom bo këtu, edhe këtu, edhe këtu, edhe këtu, e kom bo vetëm flej, e kom bo dhomën, e kom bo krevetin, edhe këtë chest ku që s'kom shtin ta, edhe tani shkojmë me shpin tjetër. Që e shok në shpin tjetër. Ah, ku kanë hi the creeper. S'ko lidh që edhe këse aj me det që këtu të pe, këtë kauqa, këtë veç haj që është e kom bo, këtë televizori, këtë është kreveti, dhoma, këtë kreveti, edhe atje kreveti, ka chestat, edhe këtë chest, edhe këtu ajo ETP, edhe shkojna me shpinë e tretë. Këtë e kom bo, nashta nuk pe shini, nuk pe vreni mirë, prit, që e shok. Prit, që e shok e kom bo këtë si najrë. Najrë jo vetëm e kom bo kështu. Këtë është hymja. Që do me hi atje, që me thonë bre banjo, e hin këtë derën, këtë derë. Këtu është mi la durt, këtu është me ba nevojën e madhe, nevojën e vogël, edhe këtu është mi la durt. No, shok! Edhe tash të pja fillojna tjetër. Ato e kallzoj tjetë ma vonë. Këtu pas këna rrumja vë qëto. Këtu e kom bo si krevet diqysh, këtu kreveta për mull, për salon, edhe këtu, edhe këtu, edhe këtu, shpak bre, edhe këtu është për me hi anej, qysh ju thash, edhe nëse don me hi pi jashtit, me hi direkt nalt, në kolm, vetëm jenë aty edhe këtu. Edhe që shok që kjo është me rëndësi, e kom bo këtë dhomë, si dhomë jo, po kom bo katër kreveta, chesta, apet këtu katër kreveta, chesta, edhe këtu e kom bo banjon. Edhe tashti shkojna me shpinë e katërt, shok, nashta ju kum pështill pak, që këtë është e lidhne, tash po ina në shpinë e katërt. Që këtu edhe këtu ka kolm kjo, që kështu, kështu, ta shkojna poshtë, këtu të pi, të pi, mu ul, mu ul, mu ul, edhe këtu i kum qitë që është të për jeshi mirë pirrin, edhe këtu, edhe shok, s'po kom që me thonë tjetër, që shok shpijat, që me ren, kështu. Edhe shok, ma merr mendja që ju ka pëlqy kjo video, ma merr që ju kam pëlqy qëto shpia, edhe mos harroni me bë like, share, subscribe, comment. Nëse ju ka pëlqy, like, nëse s'ju ka pëlqy, dislike. Tung tung.